Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Policia e Kosovës ka arrestuar dy persona të cilët dyshohet të kenë ndihmuar Faton Hajrizin të arretisur nga burgu. Lajmin e kanë për të ditur burimet brenda policisë. Të dyshuarit e fjalë janë arrestuar në Skënderaj. Hajrizi u arretis nga burgu për herë të nëntë me 6 korrik të këtij viti. Për pothuaj se 2 javë ai qëndroi në arreti për të lëvizur në Serbi, ku edhe dyshohet se kishte hapur zjarr me armë ndaj disa policëve serb në Loznicë, një prej të cilëve vdiq. Hajrizi u vran nga autoritetet serbe pasi u kërkuar për rreth 40 orë. Policia e Kosovës gjithashtu konfirmoi se drejtoria për hetimin e krimit të organizuar dhe krimeve të rënda ka zhvilluar hetimin në lidhje me arretisjen e ndodhur ditë më parë në qendrën korrektuese në Smrekonicë. Në vrazhdjen e veprimeve hetimore nga policia e Kosovës, është bërë me dije se është ftuar për intervistim një person mashkull kosovar për të cilin dyshohet se ka ndihmuar Faton Hajrizin pas arretisjes nga qendra korrektuese. Në konsultim me prokurorin dhe me vendim të tij, personi dyshuar është ndaluar për 48 orë. Për të gjitha veprimet hetimore është konsultuar prokurori kompetent, me vendim të cilit personi dyshuar është ndaluar për 48 orë, kanë drejtuar nga policia e Kosovës.